Artistët pjesëmarrës në koloninë e piktorëve nga vendet e Ballkanit Perëndimor u bashkuan për të krijuar një vepër të vetme, simbolikisht të titulluar Ngjyrat e Ballkanit. Kjo pikturë e realizuar në frymën e bashkëpunimit dhe paqes, përfaqëson unitetin përmes artit dhe dëshmon fuqinë e tij për të ndërtuar ura komunikimi mes kulturave. Kuratori i kolonisë dhe vetë artistët pjesëmarrës ndan përvojat e tyre, duke vlerësuar këtë nismë si një mundësi të vyer për shkëmbim idesh, teknika e stilesh artistike që i pasurojnë krijimet e secilit. Kjo është një tentativë që nëpërmjet artit të afrojmë popujt tanë më shumë dhe kush më mirë se sa artistët mund ta bëjnë këtë. Ne kemi qenë disa komunitete, këtu kanë marrë pjesë artistë nga Maqedonia, Kosova, Malizi edhe Serbia. Kështu që kanjëherë nuk ka nevojë arti për me ditë gjuhë, komunikojmë bashkë edhe këto. Të tilla iniciativa janë vërtet pozitive. Kultura të ndryshme që bëhen bashkë në një tablo është një mesazh për cilët dhe për popullin, në kultura goxha të ngjashme, por në pamundësi për t'i shprehur ato si pasojë politikës e historisë. Kemi shprehur një anë tonë ndryshe dhe arti tregon gjithmonë që ne mund të bashkojmë njëri tjetrin. Vepra e përbashkët Ngjyrat e Ballkanit ju dhurua Galerisë së Arteve në Korçë si simbol i miqësisë dhe bashkëpunimit mes artistëve të rajonit.